Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë, dhe është shpëtim i njerëzisë, dhe është shpëtim i njerëzisë. Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë, dhe është shpëtim i njerëzisë, dhe është shpëtim i njerëzisë. Sa herë unë që kam mërzit, të marr të lexoj unë ty, mërzien tem ma largon, sikur asgjë mos t'ish dal. Sa herë unë që kam mërzit, të marr të lexoj unë ty, mërzien tem ma largon, sikur asgjë mos t'ish dal. Sa herë loti me ka ra, ti çdo herë sabër me ke dhan, sa herë zemra është dëshpru, ti apet këtë zemër ma ke zgju, ti jetën time ma ke gëzu. Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë, dhe është shpëtim i njerëzisë, dhe është shpëtim i njerëzisë. Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë, dhe është shpëtim i njerëzisë, dhe është shpëtim i njerëzisë. Kurani, Kurani është fjala e Allahit, e Allahit, zgjohu dhe lexoje o njeri, ringjalle zemrën me fjalën e tij. Sa herë fjalën tan kur ta ndëgjoj, kur ta ndëgjoj, zemra e butë s'mundet të duroj, me njëherë prej syrit loti me pikon, shpirtin tim e ti e qetëson. Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë, dhe është shpëtim i njerëzisë, dhe është shpëtim i njerëzisë. Katër libra Allahu i ka zbrit, Zeburin, Tevratin dhe Inxhilin, Kuranin e ka ba vulë për të gjithë.